Nëse vinin debat për një men, debat të cilin po dojmë me indëgju programet, ofertat politike, konkretisht, detajisht, me bugjet, me data, për me ditë vla pëse mi adhon votën. Tak programin, tak votën. Që më pëlqen oferta politike, ta qes kokrën, e jo me votu me ramjet lirë, se mas nej po duhet me i duru 4 vjetë, e mos me pas as tyrë mas nej muan ku. Qysh të votojsh, që ashtu ke me pas qeverinë. Pra ndaj duhet me votu me ftyrë. Për dalin prej kadri veselit, i cili nuk në erë natën e parë, jo pse u tutë, por me siguri për shkak se ka qenë të e liftu korupcionin dika, sepse dikush e ka përhap korupcionin, po halas po dijet kush. E aty këtu, edhe na i krim të organizum, po për krim të organizum, na pak edhe po dijet kush e ka implementu, por më rëndësi është që edhe pse PDK-ja na ka bo cancel, sonte me neve e kemi akën. Me neve sonte është Ramush Haradina nga Aleanca për Armëninë e Kosovës me ekipin e vetë të përbom prej Shqyri Bytyqit, Besa Lushës në kulturë, Selim Selimit në drejtësi, Pranvera Jupi Hajzerës Sport edhe Rini, Besnik Tahirit për administratë publike dhe pushtet lokal, Anton Berishaj për politikë të jashtme, Shqipe Pantina, administrat media dhe sundimi ligjit, Driton Qaushi, Arsim dhe Mjedis, Besa Baftiu, Shëndetsi dhe Sali Salihu, Bujqësi. Ramush, Allahila e ki kry me hag, me bova ki tash mu zgjedh kryministër prap, dyqysh si pahiri, e me thirë prap në hag të qëfare je, a je bëdërheqe apet e na apet në zgjedhje. Apet që shtu du të mendoda, i ki ndrejsh pun me hagën, a qysh, që vëdhu? Faleminderit jeta, a është që kjo në 5 minutëshin e ekonomisë, apo është shtesh? Jo, une, po të aja 5 minutëshin, para se më janisë, zëtë një Haradinaj, po të lutë në sonte, bëtë që ka dush, veç më s'kna. Të lutëm veç me klu më s'no, naj poezi, naj kong, naj kong kurqysh, naj vjersh. Jo, jo. Faleminderit. Bam. Ani, a muj mu marrë vesh tyre? Shkë ekipi jotë po kënën ma mirë se ju, zotë një Haradinaj, po a muj mu marrë vesh mës me gjujt mu me armë as ju, as ekipi juj? A muj? Flasim. Shtira, flasim, ha? E, jo në aerë, ndigjo, veç në aerë, po thëmë, jo... Ponë. Bon, a pe premton që s'ki me gjutë në ajë? Në Kosovë ka platë poligore, të menë shmet jashme, përqitje me armë, janë ligjore. Po. Edhe kush është pasionant të armëve, e ka mundësin me shku me gjutë. Unë e shkoj ko paskohë. Po, vishtë mirë në vërshë, në ajër, jo mo me gjutë. Po, janë në ajër ato, janë të jashme. Ja. Dhe të tjenë. Vire eksistar muzia... Po punosh me mikë, une po du me dhonë shembul, edhe ju me që porosin që asë në dorësma, asë në gzime, s'kena me që mo najer mes njerëzve. Si që një, disha tradita shqiptarit, në prënd vetë, në shpit vetë, disha regula tjetë është ti, mena, une jam për me bo ligjet që në Texas, edhe jam që e drejta e armës me u respektu, me ndaj që ne si shqiptar nuk nga bën keq e drejta e armës, ligjet e armës. Zëtë një Haradinaj, tradite nga s'ka qenë me rezikut i tërkonin? Nuk ta shune, në falet në Texas nuk e rezikojnë kërkon, po i kanë me leqë, i bojnë bërës ligjet. Ata i kanë fushat ma të mdoja. Mirë, po shkojmë në ekonomi, 5 minutat ju ndigjojmë programin e juj, urda. Farëndje që, a mu i tash natë pjesën e faqë në pytë për hagën, se eshtu të pytjen. A ki diqka me thonë, po? Po, kam. Shqyqani, une kam kryje 2 procese gjyqësore, pa 2 herë kam kalu në farë procese gjyqësore, jam fëtu dhe një herë e shi dy shumë, me dhe shpjegime për ato që 2 herë i kam kalu në gjyqatë, nuk beshej që kam obligime nda i ligjit, ndërkomtar është nda i ligjit për judhën e luftës, edhe t'ju thëmë dejten, jam shumë këna që kam qenë pjesë e luftës, pra nuk e thëmë t'avish me qinizë, me i thonë dikuj që, po vërtit e kom kënarin matë madha ata që më konë luftë. Me rëndësi, pytja ke me bo me thira pet, a dëna pet me dhëndër heqeja, pet me nashtin zgjidhje, që kjo ke pytja? Shpeja, një që nëherë mërzu, një që nëherë qona, një që nëherë me më thirë, një që nëherë kom e dhëndër heqeja. O, për nga kushton, bre. Mirë,
Do të flasim sonte për ekonomi, për arsim, për shëndetësi, sundim të ligjit edhe politikat jashtme. Këtu janë 5 temat e përgjithshme, e natyrisht për qëtyne presim detaje, informata konkrete, se qysh AK ofron me na e përmirësu jetën, shtetin edhe gjendje në të cilën jemi sot. Për se cilën nga këtu tema, Ramush Aradinaj me ekipin e vet i kanë nga 5 minuta, e pastaj ekipi joni ekspertve do t'i sfidoj me pytjet e mira nëse ka nevoj t'i ndihmoj nga pak. Të fillojmë, zëtë një Aradinaj, qysh kime ndrejsh ekonomin pa t'u kap na i lek në dorë dhe qysh? A vënë se ju e thëtë që përna kushton. Fra, e tashti, nëse ju e leni me përgjigje temene, nuk e thuni një pasus edhe unë e ndali. Nëse ju e thuni një pasus, në duhet me ju dhonë lëshivin pra të pasusin e ju. A dini shka ju kushton ma shumë edhe ty edhe mu si pas vendimi tim. Ata që jepin prova, se kur ju bjen një presion, ju indrojnë politikat e veta. E ju siguroj që dërheqja ime, jo që nuk i ka kushtu Kosovës, po e ka fuqizu Kosovën pra ta që marrin vesh. Për të tjerët, po, e në tardëmën, e mas 6 muje, hajde që po mesin që të temë, zëtë një Aradinaj, mas 6 muje apë? Nëse, vetëm një lësë, ju e një shtetare ti venit, nëse ndohë që një dhe që Kosovës provohet mu disiplinu, ose mu kushzu, ose mu shantazhu, për me ndru politikat në raport me Serbin, a i jep dërheqje, nuk i kushton Kosovës, e kushton Kosovën, i kushton Kosovës a i që i ndron politikat e veta, për mos më vepru si unë. Mirë, pse polis dha dërheqje që ka këtë akuzë e ju dha? Nuk mi e vëm falë. Falë. Ju dha dërheqje parimore veç pse uftut me dhonë intervist. E palë Lekaj ka këtë akuzë për e dërheqje? Se që të parim të shefit veç pës baton pa Lekaj? Ka një dalim. Kryetari qeverish në publik parlamentare para qëtë një bukur aspekt matë sovranitetit. E ministri sa koka? Shkumja kryetari qeverish, jashtë vendit, jashtë ju e diksionit tonë, në një shtetë tjetër, para qitja e ti, para shtetas e të huj, pa e reflektu e, pa me qu sovranitetin, jashtë e vendit, është një dalim. Gjukate Kosovës është ajo e kjo? Gjukur gjukate, këto është pytje gjukata? Shumë i e, vishë njëni është në një jurisdiksion tjetër i alokum edhe shtetas i huj, e kjo këto është shtetas i huj në një jurisdiksion tonë. Të dyja tjenë të Kosovës po kalëzëm, apo një me po menën që për shemull të kanë kërku, është kërku një standard me dhonë dërheqje nëse ka këtë akuzë. Pse pa Lekaj zda këtë akuzë, po hinë drejtë në temë? Nëse t'i kësh në Kosovë, përvojt mu disiplinu, për me volë qime ndaj servis, mirë është me dhonë dërheqje. I kësha lutë lë tjefin tonë. Ti, ju t'kishi qenë njeri me këtë akuzë. A kishe dhonë dërheqje? Në vend palit. Nëse dojmë, jënë dy tema ndryshme. Po më interesën Ramushi personalisht, që shenin që të punë. Me pasa këtë akuzë, Ramushi, a kështë do ndërheqje? Nëse ti e ta gjara, të bëhet në i prashan, që ti me ndërshu që ndërime, ndaj servis lutëm jafë ndërheqje dhe për i ku jesot, gjdo qytetarit Kosovës, i nësë jo me do ndërheqje, po i nësë o nevoja, leta jepë edhe jetën, se e kanë do një jetën, për mos me mojnë qafë Kosovën tjetë. Jo, dhe mune se koma adet një rokë përthnimeve, urnoni zëtë një Aradinaj 5 minuta program. Shumë mirë, për ekonomi po flasë. Tri veprime një qeveri nacionale më i bënë me në gjitë ekonomin, me njëherë mos me i hupë ko. E para është pjesha e pares. A mundet qeveria nacionale, bugjetin, me mledhë në respektim të rritjes ekonomike, pra mos me i marë pare në fitim, sa ma fakta tim, pra me shkuë në minimumin e tatimit në profit dhe minimum në tatim, në mënyrë që ajtë atim me gjeneru, dhe një kësisht, a mundet atë bugjet që e kam ledh, me e rikë thuj sa ma shumë në ekonomi, pra në gjenerim. Kjo është para e pares, pra nuk je veç pare, ka mundësi me dhe pare, fondi për punësim, fondi për këta, leqim për ata, leqim për ata, por kryesisht që shumë ledh të atimin, dhe që shumë këthen në ekonomi, është ndihma parë që ja bënë. Ndihma e dytë është logistike ose materiale, po është kryesisht toka. Pra, gjdo biznes, gjdo si përmarsh, për pos IT-sh që i kanë do situatat tjera dhe mund me vepruë në hapsira ma të limitume në mundësi tjera, të gjitha veprimtarit ekonomike që kryojnë lejët shtume, ka nevoj për to. Kryimi zonave ekonomike, ato që kemë botash në përkrejt komunat, si ajo e zona lirë ekonomike amerikane, e zona e lirë ekonomike gjermane, e plot zonat tjera të lirë ekonomike, jënë mashtë nevojshme, sepse nëse dikush blenë tokë, për ndëgjojtash një oponent, po hëtë mos bleni tokë, si vërëzmi tokë, ne kemë da zonat ekonomike, me jëdhonë tokë, pikështë si për mashtëve edhe aty. Edhe është një veprimi tret, që po ashtu shte për rëndësishë mardhanja byrokratike, raporti byrokratik, me zdy palve, publikut dhe privatit. Duhet me shku në efikasitet, në heket e gjitha aty në elementeve në këtë mardhani që në panevojshme, që në rënduse, që kërën byrokraci e dhejtë e korupcioni,
edhe që ja mësojnë pra si për marshit me leviz. Po kryesisht sektori publik tash me që qeveria dhe gjitha ta që merë me ekonomi, duhet në të tri elemente me ju këthyje ekonomisë. E para është si mbledhin pare, si ja këthejnë paren, e dytë është çka bëjmë me tokë, me aspektet tjera materiale, a i sjellim infrastrukturë, a ja bim kanalizimin, a ja bim rrymen, furnizimin energji, e tretë është marrëdhënia, në mes nesh, pra publiku edhe sektori privat. Këtu pastaj në këtë marrëdhënie vjen edhe gjyqësori, vjen edhe drejta në kontest, vjen edhe plot ligjet e këtë, po këto tri marrëdhënie, një qeveri e tretë, Haradina në këtë rast, do t'i kthente në efikasitet. Unë po dalem me kaq, nëse do ndikush prej kolegëve të mi për ekonomi, uroni kush e ka lyf fjalën. Zotni Bytyçi, për ekonomi, ta ndëgjojmë, i keni edhe 2 minuta. Tërën do të mundohem shkort, ajo që është një pikë shumë rëndësishme e programit që duhet të përmendim, është fondi zhvillimor, cilë është një fond që do të luaj një rol shumë rëndësishëm në zhvillimin ekonomik. Cilë është qëllimi kryesor? E para është që para se të shfrytëzojmë paratë të tjerëve, duhet të shfrytëzojmë paratë tona, të cilat do ndikojnë në zhvillimin ekonomik. Deri tash të orientimi ka qenë nga paraja huaj. Edhe më keq, kemi paratë tonë të cilën e shfrytëzojnë të tjerët dhe nuk e shfrytëzojmë ne. Pra fondi do të ketë këtë bazament, të shfrytëzojmë paratë tona në rritjen dhe zhvillimin ekonomik të vendit. Pra janë paratë të cilën janë privatizim dhe sot janë jashtë vendit, janë paratë publike të cilat janë pashfrytëzuara në vendin tonë dhe janë mundësitë e letra me vlerat e cilat sot kemi shumë remitanca, po që përdojnë vetëm për shpenzim. Faleminderit. Zotni Bytyçi, masi jeni që aty, e keni edhe 1 minutë. Falni, ju qëto fonde që po thu, pare të privatizimit, pare të remitancave, ju keni mujtë qëto qeverin e fundit Haradinaj, 2 vjetë ketë, pëse si shfrytëzut? Nuk mund të bëhen për 2 vjetë, pëse tali duhet të regulohet së pari infrastruktura ligjore, që besoj që në vitin e parë, si që është të në programë për caktum, të regulohet infrastruktura ligjore dhe të themelohet fondi, dhe me pas të fillohet investimet e nevojshme si të mos në sektorin strategjik. Ju dini që ka pas probleme në sektorin strategjik, së pari është dashtë të regulohem këtë mandat sektorin strategjik si që është edhe Trepça, dhe pas taj të kjojnë edhe mundësit për investim. E Ramushi që i ka 200 hektarë toka, është të i punu, se folje për toka. Je të i punu që ato toka, zëtëni? Urna, jo, vazhdani e keni dhe pak për... Falemderit, kryeministër, shkurt. Përveç konceptit zhvillimit e ekonomik në përgjësi, një fokus i madhë në 4 vjetë arshme do tjetë në zhvillimin ekonomik lokal, si që dini ne kemi themelu nën zona ekonomike. Gjitha e ndojnë Kosovës, në Soarek, Lipjan, Vushtri, Viti, Mitrovic, po ashtu zona ekonomike amerikane dhe ajo në Prizren. Kemi bërë 36 vendime për shpronësime dhe kemi kalu ligjin më të rëndësishëm për zhvillimin ekonomik lokal që ka të bëj me dhënien shfrytëzim dhe këmbim të pronës komunale. Edhe zonën ekonomike mbajmë Alisheves, Mosara. Normal, edhe ajo. Këtë këto vendime që janë marë për 19 vjetë nuk kanë do dhe në programin tonë 4 vjeqar, fokusi është që përveç zhvillimit makro që spjegoj kryeministri, një fokus i rëndësishëm do tjetë në bazë të strategjisë 2019-2023 që i kemi miratu në mënyrë që me forcu punësimin në komuna dhe me lidhë biznisin e vogël, ndërmarsit e mesëm me pushtetin lokal. Komunat në të kalumën kanë qenë administrator, me këto vendime tash janë krijuar. Faleminderit, pyetja e parë nga paneli, urdhno drejton ta falloj. Me leje ju lutem, keni bërë një pyetje për tokën. Toka është kodinore malore, është në mshatin në Gjogjan, kulot është, e shfrytëzojnë, këtu në jam, kretë baktit e ty në knaqen, që ashtu është sëtu si sajë. Pa pore, a? A paguin si roa, pa pore kanë? Është prone për bashkët e gjithë neve dhe knaqen gjithë. A e kanë pa pore që ta që i përdurin e jo? Ashtu qenë, nuk e paguin, është, ka qenë e ty në gjithë. Ta ndizhjojmë zëtni të falorin, urna. Me qenë se folët shumë për tokë, po vazhdoj edhe une me tokë. Autostrada e Dugaxhinit pritet me kalu në për tokë bujqësore. E si ma gjitha statistikave, Kosova që ndronë jasë zakonisht keqë me tokë bujqësore, si ma se që fse krasëve me standartet e bëjes. Në anën tjetër, autostrada e Dugaxhinit pritet me kushtu dikurat 900 milion euro. Në qoftë se kishim me bo një zhanim trukve egzistuse, dhe shëndrimin e tyne në magistrale, kjo kishme në kushtu dikurat 150 milion euro. A me ndoni që ky kursim prej 750 milion eurove kishme qeni mirë, me të cili në kishme mujtë në Dugaxhin me pagu edhe për turizm, edhe për bujqësi, edhe për aspekte tjera. Në anën tjetër, ndërtimi i autostradës mbyllur, të cilën e keni përmenë shumë herë, është vdekje për bizniset edhe për banurët të cilët jetojnë në rrugën egzistuse.
Këta duhet më kthy me disa kilometra mrapa për më kysh në autostradën të cilën doni me ndërtu. Faleminderit, pyetje mirë. So ka me kushtu që kjo autostradë mes tjerash? Më leje, nëse bëna, më i mu përgjim të që... Munësh, një minutë, urma. Vini edhe jo. E para, jenë dy projekte ndryshme. Ashtë rruga ekzistuese që mundet mu zhëru edhe me siguri ka mu zhëru në jërë. Oshte pa mu që me lonë pa zhëru me rrugën që Elijet Deçanin, me Pejen, me Gjakoven, me Istogun, me Frizin. Autostrada është një projekt tjetër. Pra, nuk mbetet biznisi pa kyqën, ose jeta nuk ndërprehet, sepse rruga ekzistuese mbetet edhe është në opcion herdo kurdo me u zhëru, edhe ka me u zhëru. Pra, tash, kur shkon Pej, Peja ka zhëru 1 kilometër e gjysmë në këtë drejtim, 1 kilometër e gjysmë në ata, 1 kilometër e gjysmë në tjetër. Gjakova ka bo dalit e shtetit, gjithi kanë bo. Një ditë kanë edhe me lijën mërë veti, po një rrugë e zhërume, nuk është autorrugë, i ndërrumë kolegë, ka karakter këj tjetër, me gjithë atë në atë autorrugë, në rrugën e zhërume, kyqen edhe mjetet bujqësore, kyqen gjithë kush që ka punë, me shkue në katundin kojshin, lagën tjetër, në vendin tjetër. Autorrugë është një koncept tjetër për zhvillim ekonomik edhe mos i përzini ju lutna. Pa mendoni që është pak luks në këtë moment me ndreq edhe auto apajton edhe zhenim të rrugë. A mundemi me shku njerë me zhenim të rrugëve e ma vonë me autostratë kur forsohemi pak. Veç apajton ju që në dy projekte ndryshme. Absolutisht, po, po. Hajte njerë të abonë zhenimin e rrugëve. Abonë edhe një pytje, abonë mi ju pytje juve. Ka e kështë që ju një autorrugë nëse nuk e qoni në për tokë të saktume, bujqësorat, kodrinora, ka e qojmë, ata ngritim viadukt? Jo, ideja ime është me bo magistrale autostradën me edhe ma vonë. Mirë, falni, do me vonë. Për çmimin, si qoni, çmimin, vesh një sekund. A kemi nevojë për dy? Çmimin e autor, edhe rrugë zgjerume, edhe autostradë. A kemi nevojë për dy? Çka kur zgjerohet rruga mes tyre është një temë që mua më shumë pyetën, nuk e di kur ka më zgjeru, na ka më zgjeru, sepse ato janë vend banimi të lidhur me atë rrugë. Edhe zakonisht për intensitet asaj rruge, ka mu kërku, ja zhërimi, ja tri traka, me ashtu, një, ja ku po di tjetër. Mi po janë dy krejt konceptet tjera, edhe ideja tash me jura në mend, që pas ka autorrug në byllur edhe autorrug të hapur, janë dy konceptet tjera. Nëse po flasim për shmim, nuk qaktojnë në shmim të autorrugës. Atër, so ka me i ka qaktuje tregu, vashis kush i bon, pa nuk pashmimi se qaktujem na. So ka me kushtu? Me ishti paret ma për para, mos arroni një gjo. Ajo zonë, o shumë e popullume, na zonë ka, shumë ekonomi. O shumë intenzive, nëse shkoni, unë sot po vi pjanej, e ju të regoj që ka nevoj për një autorrugë e zonë. Sa ka me kushtu? Nuk e di çmimin unë, e cakton tregu, e cakton parametra. Ja, Pali po thojnë e cakton çmimin, Pali. Po tashni nëse jemi po thojnë, hatë e thojnë, thra. Ja, nuk po thojnë, e ka një akt akuz. Urno? E ka një akt akuz, pjep zëvens ministrave të ndera, nuk ka që vishë po thojnë. Nikoni, shiqoni. Nëse do një po thujnë Pali ose Lutfizharku ose një tjetër kushe konë... Ka thona i vetë, me leje, nuk është ashtu. Autorrugën çmimin e cakton një plan vizibiliteti, një studim, një kosto, një ato. Pse po thujnë i ky edhe ai. Nuk e kem caktu asë një çmim na, po e cakton një mekanizem i specializum që e bon studimin e kostos edhe e japë në fjetate. Partia ju i ka thonë 1 miliard, veç po du me ju pytë. Nëse është 1 miliard, a do me thonë që 250 milion në vjetë kemi ndo për qëtë autostradë? Si që, une jam i kajtës parti, am kënine e ato thonë sa kushtan? Ministri jot, Jo, apo do me manë gjitë një shmim? Ministri jot ka thonë 1 miliard. Apo do me manë gjitë një shmim? Nuk e din kur kush shmimin... A është pali joti, aso, vështë ta dim? Vëtë ministri jot? Nuk ka shmim të paracaktum, qitet një vizibilitet, bohet një studim, bohet një projekt. A, more pali ka thonë, 500 milion ndërtim, 500 milion shpronësim. Pri gojës ti ka doqë kjo, jo pi temës. Liga, nuk është ashtu, nuk ka kësi para logarish ende kërkës. Do me thonë pe mohon palin, për shkojnë të pytja ashme. Palin, po nga jo që di une edhe u heqe në qeveri, e di që bohet një plan, si ku me maru një shpi, pra një projekt i Mirfield i kostës. Nale palin, pra, vesh nale palin. Urna? Nale palin. Më ju s'kop se me nalë, atë politikan flasik në asë në gjëditen. Po, nikoni ju. O politikan, tut janë. Procesi, vesh mos arani, nuk e vonë, vesh, procesi o kjo, hapet për interes. Vjen një mekanizmi specializum, i cili e bon projektin. Ai projekt pasaj e ka koston, vlerësohet që e kosta, është reala, së është a me shkun këtë koston, atë kosto, edhe vim të shmimi, si ka ndohë me gjitha tjerët. Po shkujmë pytjën e radhës, Dafina, urna. Zotri Haradinaj, nuk po dina postën a me quj teleponsim, a telekom.
Nëse rizgjellni prap kryeministër, qysh keni me kfill postën me gjitha të punësime partijake? Shqyqani, me dhejtë keni ka punësime caktume, që nuk janë, ose të pakte nuk duken që janë në baza nëj kriteri profesionala tafcimit, profesionala shkollimit, nuk e më hojte. Kriteri një pedoj, po, është kriteri një pedoj. Okej, ju përthoni, unë s'pa thamë ashtu. Po unë përthoni që ka elemente që duken, për shemull që mund mos kënë bo, edhe një pa të dojt, nëj një për nëj dojt, nështë ta ka kry nëj shkollë, nështë ta i aftë, edhe ta punojnë. Pra nuk është që pëshon një për dojt, nuk punon, ose nuk i mohojt nëj e drejt. Që shki me këfil? Jo, mas pari, po du me thonë dafinesh, që prej që e ke marë në telekomin, se i ka foli për telekomin, vëse jo për postën, se dejtori postës tash është kandidat për deputet nga Partia Demokratike e Kosovës, në është Edini, se i di Hoxha, pra është bashkë kandidat për një parti oponendën i një vota. Që ta që ishit koalicion bashkë, dhe ishtash? Po flasim që kur më bashkëton që i Aleancë, Adha Ramushi, po punësan, po delë që dejtori postës, se i di Hoxha është kandidat për Partinë Demokratike, Zoti Veseli, po garon, është publikisht një vot. Me leje, vesh një sekund, Gem Begulli e kalëshu, edhe nuk është mo, e arsyet i dinaj. Por, qka ka ndohë me telekomin prej që e ke marë na? Qitha kontratat që e ka nënduhe, që është me nduhe, që nuk janë biznesore, nuk e rëndojnë mo telekomin. Mos të kishë arë kjo qeveri, me liru telekomin, për aty në kontratat, me siguri nuk kishim fol, ashtë telepunësim, ashtë ku gjohë, po telebankrat. Nuk është telebankrat, kem pështu për aksosit, pra nuk është mo aksos telekom, edhe nuk është bankrat telekom. Enda është funksional, ka arë dhe i BRD-ja, po bon një vizibilitet, e BRD-ja po bon vizibilitet, me paret vetat, për me ofru një plan biznesi për telekomin. Kjo është gjendja sot e telekomit. Brikena Hoxha, prej platformës Kosova që duam. Prej punësimit, po dalim të gratë. Vish 12.3% grave janë aktive në tregun e punës dhe Tria Radinaj. Është numër maj vogël edhe se në Afganistan. Si do t'i qasë një zgjidhje skrip problemi? Gjithashtu keni premtu që keni me i përkra edhe nanat vetë ushqyse. Në qëfar forme ju rëtëm nga tregoni? Shqy që me është... E dejta e grus, ose pozita e grus, janë shumë dimensione që do të më trajtu me kujdes. Për shembull, na jemi ende në atë formën afirmative, duke përkra të drejtën e trashëgimi dhe regjistrimin e pronës nga dy bashkëshortët, po veçanisht ajo që mendoj që është më rëndësishme me kuptue të gjithë ne, pra unë jam i katunit vetë vipi në zonë rurale, me kuptue që vajza, motra, ose bashkëshortja duhet jetë trashëgimtare, në prënsi, në basë drejtës që i japin ligjet e aplikushme në Kosovë, pra se cila duhet me pasë drejtën prënsi, endë sot e kësaj dite nuk është. Endë sot e kësaj dite aja drejta tradicionale e mohon shpesh vajzen, ose femen nga trashëgimia, nga drejta në prënsi. Ka dhe shumë asfite tjera që duhet trajtu me kujdes. Mos plasim për dhunën që duhet me qenë të ndishëm. Për të ekonomia jemi, për punësimi. Shë qëni, punësimi i femrës në përgjësi bënë me shku ka një kuote saktume. Fakti, që unë përmarshemë një politikanë. Në edukim kanë drejtë gjitha gratë? Jo, për edukim po se po. Po dhe më punësu pasi që ta përfundojnë shkollën? Jo, për edukim nuk jam dalë kështë dhejtë mu shkollu, po atër mundësit e jetës ndoshta ja pa mundësoj nëse se ka financë, nëse se ka përkrajën e familjës, nëse një përkrajën e tjetë e që i vynë. Një po të punësimi po flasim. Për shemë, mendoj që është mirë kuota me shku ma konkret. Për shemë, nëse është një treta e përfasimin në parlament, atër do t'ishte dash na me vendosë një kuotë, po e quja ashtu edhe obligative nështë, për këtë instancë. Ka premtoni për nanat vetë ushqyse, keni shtim program e po dojnë me ditë ma konkretisht. Keni thonë, komi për kra, me qka? Si qëni, e para ne kemë fillu me ato që vërtet do të ndohë, që janë shtesat e fëmijëve. Pra shtesat kanë me qenë reale dhe kanë me ndohë. Kur kanë më bo? Mushia është me buxhet parë, me hartim buxheti parë. Ndërsa... Faleminderit. Jo vetëm kaqë. Kemi pytje të radhës? Ka plot të veprime që mund është me ndërmarë dhe një nane që është vetë ushqyse, për shambull që janë ose përkrahja,
si rasti kur përkrahin persona që kujdesen për dytin, nuk po i përmendi që në kategori, për arsye të respektit, ose është rasti i lirimeve caktuar tatimore që bojnë për disa kategori. Pra ekziston mundësia me dhoni përkraje financiare, ose ekziston mundësia pashtu... Apo premtoni që keni me dhonë se mundësia ekziston? Po, kemi hyvesh këtë obligim. Shpresa Loshaj, aktiviste nga Deçani, urna. Zoti Kryeministër, unë jam Shpresa Lusha nga Cara Bregu i Deçanit, jam këtu për një pyetje për hidrocentralet. Këto dy vite fundit, gjithë Kosova mësoj për fatkeqësitë që ndodhen gryk Deçanit, edhe në Shtërpës, edhe në gjithë ndo vende tjera që ka hidrocentrale. Ambienti. Hidrocentrale, që ka nërdhë në emër zhvillimit ekonomik. As kush nuk pat guxim, as nuk po ka guxim, apo nuk po dojnë për me ndalë dhe me ndalu që to hidrocentrale që po veprojnë pa leje. Pyetja ime është, nëse bësh kryeministër me 6 sektor, apo më premton sonte se do ndalosh hidrocentralet ilegale në gryk Deçanit e krejt Kosovë kudo që janë në 3 muajt e parë të qeverisës tënde, deri në rivlerësim të leqëmërisë, dhe të kërkosh riparim më një hershën për dëmët që janë bërë. A do të fillosh një hetim të pavarur ndaj gjitha vendimeve lidhur me hidrocentralet? Lutem ma jep një premtim shumë konkret. Shqoj, tash unë të jep ato që mendoj, e ndëgjova lutjen e juj. E para, ju lutem, unë jam freshjan se ka këtu në këtë salë që mendojnë që termocentralet në mysin. Edhe, për hidrocentralet? Me leje, që për energji, halo, ambient. Ka që thujnë marë një termocentrali ri, teknologjia ma e ri që bon shumë pak ndodje, keqë për Kosovë. Unë i thoma, vën të qeshim një tri e të hekim një vjetë, ranë. Ma që koka kesh. Ndërsa, të rasti juj, shqyqap, nuk pajtoj, nuk e ndaj këtë binde me ju për Deçan, jam i Deçanit. Në kod titës, para njaj 100 vjetë e gati, ka egzistu Kozhnjeri një. Kozhnjeri një nuk është ndërtu në formë që janë ndërtu e Kozhnjeri... Sukur Kelkosi që ka ndërtu. Ja, kip... me leje, në Deçan, a ka egzistu Kozhnjeri një? Po, ka ndërtu, se që aty për shdo vjetë jemi dojnë pjeshtë. Shumë mirë. Tani, që ka ndohë, para një 10 vjetë, ashtë 10 vjetë, i është danë një leje për një zgjerim edhe të një kapaciteti në kodet e hidrocentralit një me një të bashkan sistem të ri që kur se ka ditë që ka është. Jo, se kemë ditë. Ju e keni ditë edhe atëra? Jo, nuk e kemi ditë, vetëm se atëherë nuk jam kontë. Asun se kemë ditë? Po. Për e të vdu ju thonë, është një teknologi ose një princip punë që e përdorim për ndim, jenë të e përdorim gjithë kontë. Tani, hidrocentralin në Deçan, ekziston me leje, nuk ka lidhje ashtë jo, ndërkomtar. Jo, po gjeneron rrim pa leje. Nuk është ashtu. Nuk mundet kur kush pa leje me operu në Kosovë. Nuk e ka leje në mjedisit, e kur nuk e ka leje në mjedisit, nuk mund të me gjenerur. Shqo, vishë se kanë, asë një institucion, nuk mund vepran pa leje në Kosovë. Ska shansë me vepran. Po vepran bre? Po na e po e dim që edhe. Po dim, që për qënë në shtetë jem të fullat e, për qënë ligje. Për Deçan, i po flasim që... Nëse investimit, jo është dhe në leje, a investim, mas pare a i du të mi marë pëlqimin ambientet, gjitha po, po nuk e ka marë, ministri ambientit do dalë publikisht ka thonë se nuk e ka. Kush ka thonë ashtu? Fatmir Matoshi ka dalë ka thonë që nuk e ka, nëse nuk e ka që atë leje... Ska leje operimi. Operimi, na nuk po mundëm, tash na me luft nuk po mundëm hi me kërkos. Edhe hulumtus tonë e konfirmojnë që ska leje... Mere, vetëm një sekund, a ka ndohë dëmëtim, në grikë dhe qanë, po ka ndohë, so hi ujtë në ty, ba, për këta, edhe unë pajtoj me ty. Pra? Që kjo formule... Shka ki me bo, pra? Për qëta? Qëta me respektu, e. Vesh me respektu. Nëse vjen për shtetë prap, qëka ki me bo me që gjamë tim? Që një vish një sekund. Qëka ki me lypë Kelkosit? Jo, vesh një sekund. A kur gjoma shumë vetëm se më lishmërin? Me për cilë ata lishmërin edhe vendim parë me për cilë lishmërin? Po, nëse që kjo shtetë para 10 vjetë e i ka avë diku i leje, për një kapacitet tjetër, ku në ashtë unë jem kondi kënë pushim, të vajsh, nuk jem kondi, nuk i kom dhonë leje, po nëse që kështet i ka e bleje, shmoj a jo, nëse janë mërë qatë leje, ose qatë kapacitet që ja këllon, për atë që i kipjole në ka blej për i dikuj, tre tjeri ka ndërtu tri. Si qatë, i të qajt jam, ligjit du të mund zbatu për gjëve, dame në ambjen ka ndohë atje, riparimi e tyne ose mënyra e limitimit atyre dome, po këthim prapa nuk ka, unë nuk bëjë këthim prapa. Mirë, sa muj, masi që i bosh kryeministër, keme detyru Kelkosin me e ndreq ambientin që shë kalonë, sa muj? Si qa, sa parashem unë si jam u bo, se kom studiu sa i merë kjo tem, një gjo e di, që të praktik, mishti tashti, ma shekem pa që shosht, me ishti lumejt në tyba, nuk e pëlqej,
Pra nuk vjen mirë kjo praktikë edhe nuk vjen ai që duhet me e zbatu Kosovën. Do me thona pe premton që s'ki me dhon leje, para se me shku leje treja, nëse bosh kryeminist leje treja për lumenj ekzistues për shkak mungesës ujit Kosovë, a ke me dhon? Nuk jap. Nuk jap. Premtim i qartë, po shkojmë në blog marketingu me u kthy me një temë tre. Po kthehemi në debatin ku sonte po e sfidojmë programin e OAK-s, tema është sundimi i ligjit. Çka keni me bo lidhur me këtë, zotë një Aradinaj? Me leje nëse bën veçmeshtu, AKPSD, ose koalicioni 100%. Se ashtu jenë. Edhe, si qani, kur fola për ekonomi, fola për tri komponente transishme, kur po flasë për rend dhe leqë, po foli vetëm për dy. Cilat e në ato, e para është krejtë infrastruktura ligjore. Pa, ligjet që në vynë, me ndohë rendi dhe ligji, edhe kuptohet me u zbatu rendi dhe ligji. Pa folë për vullnetin politik, pa folë për përkrahin. Dhe cila është e dyta, është baza materiale. A jepin bazë materiale e insioneve të rendi dhe të ligjit. Një qeveri e udhesh në pejmeje, do të arrishte përkrahin, pra për anën materiale të insioneve të rendi dhe të ligjit, po flasë për policinë, më falin që po përzi pak edhe siguri si AKI ushtëri, ndërsa një kosisht për gjithësorin, do të arritëshim përkrajnë edhe të bazës materiale. Sa i përket ligjeve, legislacionit, me ndoj që pak uja ligjore nevojshme, ose ligjet e nevojshme, veç që egzistojnë, edhe tash është vullneti politik. Pra, baza ligjore, me ndoj që është e qëndrushme, pra mund këtë nevoj në rastet caktume dhe për nëjë avancim. Baza materiale është, përkrahja është e vullneti politikë, me i dhonë përkrahja pa ndërhy, pra pa e mnu, pa shkarku, pa ndërhy në gjyqësor, këtë dhe tishtë kontributi, pra forcimi, mandatit, tensionë, të rejnë dhe ligjit, veçanërishë gjyqësorit në basë kushtetutës që kanë. Selim, nëse do me shtu, unë atë utëna. Qeveria Radinaj ka fillu një koncept në drejtësi, e koncept është me pavarësu drejtësinë. Qysh me e këthy pavarësimin e drejtësisë në politika. Ato politika kanë qenë, na be kemi atë klishen, ligjet i kemë të mira, po s'pi implementojme tira tjera, ku me gjithë mekanizmin implementus. Mekanizmin implementus është mi u dhonë dignitetin, do thotë mi u dhonë guximin. Janë rritë pagat, një prokuror sot e ka pagën matë madhe në rajon, 2.000 euro, prokurori speciali marë 2.400 euro, gjykatës e ka 2.000 euro. Policve janë dhonë shtesat cilat me vitet të tëre janë dalë. Janë bo ligjet cilat me vitet të tëre janë lobu, e asë njerë nuk ju mbo, si për shambull ligji për sinjalizus, whistleblowers, ligji për kompetenzat e shtumet konfiskimit. Pra, është bo infrastruktura ligjore, edhe është dhonë që këj guzimi. E tash, masi u rritë 31% budjeti për drejtësi, janë dhonë pagat, tash politika duhet me hjek durët prej drejtësis. Edhe kjo është qaj koncepti. Në mandatin e ashëm, ne mendojmë që duhet fuqizohet. Program të qeverisë Aradinaj 3 është 2.000 policë shtesë, ligji për penzionimin e parakoshëm të policisë, ligji për sigurimet policore, shtimi i 100 prokurorëve, shtimi i 100 gjykatësve. Pra, neve na duhet forcimi në kapacitete. Edhe ofrimi i trajnimeve specializume. Pra, çka kemi pa na, që një prokuror special e përgadit një lëndë shumë komplekse, që është evazioni fiskal, shpëlarja parave të tjera, po nuk e kemi një kapacitet absorbus në gjykatë. Andaj, programin tonë është formimi i gjykatës specializume, pra gjykatë e cila miret me këto raste prokurori speciale. Ekziston një panel, ai panel ka funksionu mirë, edhe mendojmë që ato me bu një gjykatë specializume për rastet komplekse, pra me mujtë me absorbu që ato raste komplekse të prokurorisë gjykata, pra edhe politika mi hek durë. Një sen shumë i rëndësishëm, që lidhet me ekonomi, është gjykata komerciale, pra në 7 rajone, me pas gjykatë komerciale, me panel të veçantë për FDI, Foreign Direct Investment, pra me investime të uja që miret vetëm e investitor të uj. Pra ne kemi pas shumë raste ku kanë dalë investitor për shkak të një takse tregu të zi që është korruptive, janë tërhjek. Pra neve na duhet një panel apo një gjykat e cila miret veç me këto ankesa për me tërheq FDI-në, pra investime dhe huja. Kjo programi, fuqizime edhe heqja dore politikës nga prokuroria gjysia. Na e kemi vërtetu, pra një gjykat sot ka dignitet, një gjykat se ka një emrim përhershëm, një gjykat se ka një rogë dignitetshme, edhe një gjykat pra është tash i largum nga gjdo mundësie ndikimit politik. Na e kemi pas sukseset në rastet e shënjestrume. Dikun, flitet që rastet shënjestrume jonë mbi 50, 60, na nuk e dim sakt, por kemi funksionarët në altë cilë të jonë të ndjekë për afera korruptive jonë publike, edhe ata, do me thonë, jonë në gjykatë. Ky pavarësim ka prodhu një infuzion të rasteve komplekse,
cilat janë raste të aferave korruptive. Por, politika nuk mundet me i fut durta. Aty politika duhet me kriju politikat për me i fuqizu ata. Na e kemi vërtetu edhe kemi plane konkrete me numra, që i përmenda 2.100 plus 100 plus rritje e bugjetit, një infuzion 31% në shdonë, parashie që tipet edhe një infuzion mbi 20% i bugjetit në drejtësi, edhe këto janë ajo që a mundet bi bo qeveria për me forcu drejtësin. Gjdo përzirje, nëmrime, largime e tjera, është përzirje që e mbon prokurorin gjykatën pra pa dinjiteshme, e mbon prokurorin gjykatën të më thonë kohën të ndikume. Selim, thet që shumë zyrtar jenë të akuzu, po populli peshe që asë një apë i zyrtarve të nalë, kërës po përfundëm bërkë? Qëre, saj përket kësaj politika nuk mundet asë me akuzu dikon dhe asë me shtim bërkë. Politika e lënë sistemit. I kemi parimit e drejtsis, cilat jonë prezumimi pafajsis, edhe numrat në rastet të shënjestru me jonë shumë inkurajus. Mirë, the që do me bo një farë gjukate speciali, a e dini ju që o themelu gjukata speciali, edhe është funksionalizu, që tre muj. Po, duhet të fuqizuat, e kemi panelin prej 11 temrumve, do kanal me emrim, prej veriju, disa i kemi, do më thonë, kemi hapë konkurs edhe kemi marrë ata gjukatës. Do më thonë, kemi me themelu, me fuqizu. Ajo duhet me posë subjektivitet vetin absorbus prokurisë speciale. Menjer e keni pytjen për Jetmir Bakis, pytja e por urnë Jetmir lidhur me drejtësi. Pytje për kryeministrin, në fakt në qeverisi është, po në 10 vitet e kalume, kabinetit qeveritor është rritur në vazhdimësi, edhe me qeverinë fundit kanë qenë bi 20 e sa ministri, po ashtu në 10 vitet e kalume gjitha qeverit e kanë ndjek nepotizmi ka qenë një prej elementeve që është diskutu shumë dhe që është shumë zhgënjys për rinin Kosovë, kështu të pakten me gjitha tri që diskutojmë në organizatën tonë në të regën, po ashtu në 10 vitet e fundit gjitha qeverit i kanë përcjell politizimi i bordeve të agjencioneve të panvara dhe ndërmarjeve publike. Për këtë arsye, ne si organizate kemi bërë edhe një deklarat për zotimet qeverisjes mirë, ku i kërkojmë nga kandidatë për kryeministër që të zotohen, që të kufizohet numri ministrive në 15, sigurohen 30% gradë, publikohen gjitha kontratat, aneks kontratat, depolitizohen bordet. Pyetja është? Mirë për deri me tani, vetëm kandidati për kryeministër nga Levizja Vetëvendosje dhe LDK e kanë nënshkruar. A dhe të nënshruni edhe ju si kandidat për kryeministër i AKP-së-dës? Shqyqëni, është më rëndësi që me thanë që disa zhvillime që kanë qenë pa qarta, disa, kanë marë e pëllagë. Është ligji paga, ligji kryqëtetit, ka situatat pa definu. Një ligjë për qeverinë enda që ka Kosova fatkesishtë. Do të mendohë një leqë për qeverinë, është më rëndësi. Jo, përshka qëfa zotime është mujë me marë unë është e një tjetër para zxedhev, edhe jo është dëherë a i majë pas zxedheve, po është më rëndësi Kosova me kriju një qarqësi të funksionimit vetë në ekzekutivë, i vynë kjo qarqësi. E do një analizë, na kemë bo realisht një punë vërtet të madhe, Besniku ka qeni kyqër, kemi bo një analizë me fërë në qëfarë si mundet, pra mu me u fuzionu e po e quja ashtu një tërshije sektarve. Sot që ka Kosova, disa për cilëve janë në nivel të ministrive, kemi agjenci, kemi shumë veprimtari tjera që i ka veni, që është mujme i fuzionu këto, dhe cila kështë qenë pas me qenë një qeveri po e quja optimale për Kosovën. Mos harroni një gjo, se këm dëgju plët një është tëtë, këj ka kaqë ministri e Kosova kaqë, ose Kina i ka kaqë, këj kaqë. Duhet me kuptu një dalim. Kosova ka vetëm dy nivellet qeverisës, mos e harroni këta. Qëtë të në të dy nivellet? Dhe më hënë, ne nuk kem nivell të mesëm, nivell të tretë, s'ka kantone, s'ka kurgjo. Ti nivell nacional, ti komun, për shambull. Oste, jasë akonishtë të qëtëshme asimetria, për shambull. I bjen që e kije qeveri nacional edhe parlamentin, dhe në rastin konkret parlamentit tjetër... Njëra dina, pytja ke so ministri kimi pos? Me leje, vetëm... Edhe so femna në që ato ministri kimi pos? Nëse dani me folvish numerikish muj... E keni kohën e caktume? Një pytje që u elaboru në disa sekuenca, me i ta një shpjegim në disa sekuenca, më falni. Për ndryshe, nëse kufizoni dhe pytje në shumë shkotë, në përgjinë në mëjmë jepë shumë shkotë. Po pytja keme disa... Ti quja është vlerësime, edhe nësë kom qara pa edhe onë të shpjegimin ato vlerësime. Nuk ke veç pytje. Ose përvojmë njajtë për gjithë, ose vëhlojmë këtë punë.
Nikoni, u falë bukur shumë, po ikeni nia, po bëhet kjo, po bëhet ajo, po bëhet kjo, më falë du të mi dhonë të shpjegime. Shqiqani, nuk ka pas lesh për qeverin dhe kem punu një lesh për qeverin, nuk është ja provum enda e lesh. Në atë lesh, ne jem të tiru, me e bo analist mirë thellë, si funksionon Kosova, përshkak se i ki vesh dy nivele, ki e niveli nacional dhe komunal. Niveli komunal është tepër jo i balancuar, për shembull, si Prishtina, si Shtimi ose si Deçani, që nuk funksionon. Nuk është lehtë me prua Kosovën në 15 ministri, më në vend çfarë them. Nuk di çu se keni bëju këtë analizë për 15 ministri. Beso është mirë, urnoni, i kësha lëhu hapë një debat, edhe ju, edhe këta që kam punu në analizë, shifne është 5 mëjeta, 7 mëjeta, 9 mëjeta, qëka? Ju po menoni që s'kemi shumë ministri, jo, ju, une, vetëm... ju po menoni që kemi pak, po më dukët. A po të vynë që po menoj unë? Po, po më. Unë menoj që kemë shumë, edhe së shmirë në stëtyrë. A menon, shumë mirë, pendojmë po, që atë mendim. Po, vetëm një sekundë, nëse menon që jenë shumë. Vesh nuk jam e sigur po? që kjo vlerësimi 5 mëjtë është përgjigja adekuate. Okay. Pa, e sa menoni ju që është përgjigja adekuate, sa besniku menon. Për ta përdu me e thirë, vetëm për një gjopë pajtoj me ju, një treta femra, mendoj që është minimumi dhe du të me ndohë, më falni. Jo, jo, zotni Aradinaj, mirë, besnik, masi e që aty, okay. A pe premtoni një tretën femra, se unë e pedi që ju po menoni që o mirë, kur po vini pushtes, pe bëni, a pe premtoni? Në ligjin për qeveri është... Kam deklaru publikisht po. Po, mirë. Okej, okay, disa përgjigje kështu të shkurta për jetëmirin. Kështu, Kosova i ka pas 8.000 tituj në sistem të pagave, sot i ka 1.600 tituj. Kosova i ka pas 600 loje të pagave, i ka 165 nivele. Kosova i ka pas 36 inspektime, i ka 16 inspektime me qeverin Haradinaj. Te ligji për qeverin, shumë shkurt. Ne kemi bu një analizë, thellë. Unë mendoj që në ligjë duhet me qenë maksimumi 15 ministri. Dhe këtë sekretari komisionit qeveritar, këtë ja kom propozu kryeministrit. 15. Me qenë tavani, me qenë 15. Mirë, pa, jo që po du me thonë jetë mirit edhe gjithë Kosovës. Qeveria Mustafa i ka pas 20 ministri me 90 deputet. Na e kemi pas 21. Nuk është logjik e qeveris Haradinaj rritja e ministrive, vesh të përfundoj. Është logjik e ka moçme cila ka degradu për shkakt mungesës ligjet që ne kemi bo. Qatyri edhe kalzona atëherë, nëse edhe ti mendojnë që 15 duhet me i nënshkru, është mas miri, 15 ministri, nëse mendojnë që një e treta duhet me qenë femna, pse prospe nënshkru një deklaratën e organizatës jetë mirit? Demokraci plus? Unë personalisht jam për me nënshkru, unë ja kom propozu që e veris dy opcione, opcione me 12 ministri, ju, Europa, edhe me 15 ministri. Me dorë po bënë. E pëse s'po pajtoni? Që në Aleons, vesh po du mjë, ma du në me ingjizu në armë njëdhe në kryesis se kushe diçka. Për shak se aty gjithë kushe ka menimi neve të demokraci, kjo është mendimi jam. Të me thonë, ti po bënë reforma, aty së të nga në kërkosh. Jo, 100%, para mushin kur fa reforme, s'ha mujtë me bo. Unë e sekundë, ligje ka ardhë në propozimin 15 ministri. Keme një sfit, bëja ka kërkue me i fuzionu krejta gjënësit. Ju dini me i hekë, me i palamet, me i hekë. Mirë, falimderit, një sekund, kjo temë, arsia, kemi shumë pytje. Arsia pëse 15 ministri mundet me koni pa përvadhushëm, përshka këse, si që, disa sektarë, njës kanë vendu që i bënë me i këthy në agencion ose në departamentet në tip, si tipit i agencion. Zënë Jarevina, kemi ko për këte, Merita Stubla, pytje arshme, urno për drejtësi, urno. Më falë veç pak, do të kemi ko, Merita Stubla, urno pytjen. Falem derit. Zotë Jaradina, në plan në ju i qeverisës 100% Kosovë dhe në prioritetet e PSD-s, sundimi ligjit nuk është detajisht i përshkruar. Unë e përgëzoj kolegun Selimi që tha që është në favor të pavarësisë gjyqësorit dhe mbrojtjes e pavarësisë gjyqësorit. Ndërsa rekomandimet e juaja për shtimin e numrit të gjyqtarëve dhe prokurorve nga 100, nuk e di nëse kjo është zgjidhja më e mirë e mundshme për faktin që në analizat e institucioneve ndërkombëtare që i kanë bënë në fushën e drejtësisë dhe në kërkesat e Këshillit Gjyqësor dhe Prokurorial në raportet e vitit 2016 dhe 2017, ata kanë kërkuar staf mbështetës në pamundësi të plotësimit të gjithave kërkesave që ju jepen. Dhe pyetja është? Pyetja është kjo. A i keni bërë mirë, a i keni marë parasysh këto analiza, a i keni shqyrtu mirë mundësit bugjetore, dhe sa do të kushtojnë këto kërkesa në njërën anë, dhe në anën tjetër,
a ka buxheti jon mjetet të mjaftueshme për t'i përkrahë të gjitha kërkesat që vijnë nga Këshilli Gjyqësor dhe Këshilli Prokurorial? Faleminderit, koha, faleminderit, Selim, a është, më falni, ç'kjo është koha, Selim, a është diçka që din me buxhet mu përgjigj, ku keni mi gjetë paret? Nëse keni me argju pare në autostrad, 100 prokuror, 100 gjyqtar, ku jënë paret edhe për bashkëpunëtor? Si që një vish një sekund, në unë e këmëdhish një takim, na e kemi qujtë takimi i nivellit lartë në Rëndëliç, ku kanë qenë këjtë aktet, këjtë mekanizme në tërkëftar, këjtë vendorë. Ne, një konstatim që e kemë gjerë zëherë në fund të i takimi është e rastet e mbetura, që ka shumë rastet mbetura, me që i përmendën tërkëftar, edhe një kosisht rastet që ne kanë bodhë ratë këta mekanizme në tërkëftar, që i kanë pru falat të na, është i nevojshëm, rritja në me gjyqtarëve prokurorëve. E bashkëpunëtorëve? A doni me dhonë pare për bashkëpunëtorë? E vlerësimi për shtaf profesional është i nevojshëm, po ajo e para që na ka rastis me pa është, nuk e di sa fale në krejt me numra që rrimi me bo me arju të regon, po kemi me shatë ju në 18.000 raste që na i ka dërzue e u lekësi të asfuni që janë që nga koha o këbës, edhe nevojitët rritja në me gjyqtarëve, mund t'jene 110, mund t'jene 93, po në vitet rritja kësaj. A gjithën parët për këto, nuk besoj që kjo është pyetje shumë serioze. Nuk mungojnë parët për Rëndëliç, nuk kanë mungu dhe i tash, pra nuk menoj që... Zotnia Radinaj, arsyja pëse është pyetje serioze është se KGK-ja dhe KPK-ja, në dy vitet e fundit, ti kanë lypë rafërsisht 8 milion ma shumë se që ja ke dhonë. Në kërkes, në qeveri, kam bo për 8 milion ma shumë, jo ja ke një dhonë 8 milion ma pak. Këshilli Gjyqësor të Kosovës, Këshilli Prokurorial të Kosovës. I keni dhonë ma pak se që kanë kërku. Për cilën Kosovë jem të i folë, vesh në atët? Republikën e Kosovës jem të i folë. 31% ka rritje të bugjetit për gjyqësorin. Rritje ka, po në kuvend i kanë kërku 8 milion ma shumë, e ju keni dhonë, ja keni ullë bugjetin për 8 milion. Nuk është e vërtet për besh. Shtiku i ke marrë të dhona. Shtiku i ke marrë të dhona. Shqyqë, analizoni pak shkaj e të i folë. Së nuk qëndronë, në Kosovë nuk ka ndohë kjo. Unë i kom shifrat, krypometri, në vërtetë. Nëse i ki shifrat, a mi jap t'i shatë, lutëna. T'i jap, gjësësit. Nëse i ka t'i kosh, po. Qepo e thiri krypometrin, me në kazu. Nëse i kini parashysh, si bëhet planifikimi bugjetit, nuk lypë KGK-ja, ose t'i kushire, po, një lishë për bugjetin, një lishë për mekanizma që këtu shkon në parlament. Aty në i deputet nështë ka mujtë me thonë, propozoj këto, propozoj ato. Por në bas të kërkishave bugjetore, bugjeti është rritë kaqë, ka pas një diskutim nëse e kini fjallën për rritin e pagave për stafin për shtetës, është një qështje që nuk e më guxu me bo asimetri për i stafit tjetër, se ligji o bo me qitë një rëndë dhe nuk guxoj me ndryshu e qasin të stafit që... Kanë lypë ma shumë bashkëpunëtor, keni dhonë ma pak, e këne i pëthuni, na dojmë e fuqizu. Ata kanë lypë ma shumë bashkëpunëtor. Jo, në këtë qeveri, është u stafin për shtetës... E shumë në ndërkuzët një Aradina i pyti arshme për siguri, ju jeni ma ekspert për siguri, ta ndëgjojmë Besa Kabashën eksperte për siguri. Vetëm një sekund, nëse po flasim për gjyqësorin, gjyqësori është për ka, me bugjet, pra ka rritje të bugjet, 31%. Jo nëse i vetë ata, nëse për vetë një ju po, veç nëse i vetë ata, ata po thojnë, dy vitet e fundit, 2017-2018, kena marë ma pak se që kena lypë. Ministria Finansave ka thonë, ju valla së pëtaja për më fondë. A është Ministri Finansave në në ty? Si që, planifikimi bugjetor, ligji bugjetit, është me rritje, 31%, ma shumë, për gjyqësorin, ka që mujë mi thonë. Mirë, pytja radhës për siguri, Besa Urna. Zotri Haradinaj, mirëmbrëma, në platformën tuaj, ju e keni specifiku që keni me regulu mekanizmat për rastet emergjente. Po më intereson me ditë çka keni me regulu sakt, si keni me regulu dhe sa kushton. Gjithashtu, e keni përbend të pjesa ushtrisë që keni me dërgu, do më thonë, FSK-n me angazhu në misione paqëruese. Ju e dini shumë mirë se keni të kaluar ushtarake që veç një tokë nëse dërgën dikun, mundet me kushtu dikun rreth 50 milion. Aso është ma prioritare për momentin, për shembull, mirëmbajtja dhe menaxhimi më i mirë i digave në Kosovë që janë infrastrukturë kritike dhe cilat s'kan as alarme për shembje, dhe në të cilat nëse rrezikohen nga shembja, mund të rrezikojnë jetrat e mira njerëzve në fshatrat që gjenden në distancë prej gjysmë deri në 1 kilometër prej digave. Faleminderit. Me pakon ai Çuçan, kisha thënë i kryj veç digat, nuk e mendoj veten ças Çuçan as qeveri Çuçane, po i kryjm digat, po do të kemi kapacitet mbrojtës, do të ndihmojmë paqen në këtë botë. Një vend që smunët me ofru një produkt sigurisë, ai nuk është vend. Edhe ai s'ka me pas perspektivë. Nuk është koincidencë që vene shumë vogla, që Mali zi që ka 700 banorë, ka ushtarët e na, në një më ne për faqen.
ju dalo Kosovën ma pak se çdo vend tjetër, pra. Qartë, po cila është ma shumë prioritare? Edhe nëse puna digave duket shumë minore në krahasim me ushtrinë. Jo, nuk është minore hiç. Mundet me rrezikuar. Javën e parë e mira njerëzve. Javën e parë qeverisë s'kam do parë për kapërdersën e përlepniçës me e siguru pra digën e kapërdersës përlepniçës në Xhelan. A janë vendos alarmet? A ka një digë tjetër që është në Xhelan? Të gjitha, të të pesta të nuk gjitha, kanë alarme funksionale në rast të shembjeve. Digat në Kosovë kanë mu trajtu, pra kanë me u siguru, kanë me qenë sigurume, ka mekanizma që vlerësojnë sigurinë, kemi këshillin kombëtar të sigurisë, kemi çdo mekanizëm tjetër i alarmit të hershëm. Mirë po, për me lidh këto me ushtrinë, mi çuja është banale, po më duket mendimi juaj më fal. Jo, mendoj që cila ju mendoni sa doni veç, mua po më duket shumë banal, më fal. Nuk është banale sepse duhesh mi vendos. Duhesh kini buxhet shumë të limituar dhe duhesh me vendos cila është më prioritare. Nuk, unë nuk punoj për një vend OJC. Unë punoj për një shtet që ka ushtri, që ka kapacitet mbrojtës, që mund të medalja e vendit. Rregull, atëherë nëse punoni për ushtri, pse pra ushtria faktikisht FSK-ja gjatë mandatit tuaj nuk ka ecë me hapat që është para po në programin 10 vjeçar. Kuj ki gjeti këta hapa, më falë, në qëka i ki bazhur? Hapat janë të definuar në rishikimin strategjik të sektorit sigurisë, faza 1, 2 dhe 3 e ndërtimit kapaciteteve të forcave të armatosëra të Kosovës që kanë mbetë ende e quajtur FSK. Qo, menej që ka drejtime që i ka të i kalu këto, sigur për e thamë. A i një të sigurt? Po, sigur. Sepse realisht është me vonis. FSK-ja dhe transformimi FSK-s o ka ndodhë me hapa shumë anë nga dalqëm se sa është para pa. Nuk si që vishë një sen, nuk është qështja e këtë asaj që ndodhë me në FSK-s qështja opinionit publik. Edhe nëse meni në një opinion që aktu më për indikuj, mos e besoni krejtë. Nuk është këjtë ashtu që apon dhe gjithë. Po shkojmë të pytja radhës, a mu i mi u pytë një shenë. Nuk u përgjegjë për qështin emergjensave, me ndoj që da jo është temë rëndësi që të të mu përgjegjë. Nëse po flasim për ushtrinë. Ushtria ka tri njësi operative pas komandës. E para ka mu vendosë në Xhelan. Por, vendosja një njësie me operu në Xhelan, bëhet pas i taftësohet. Këta që i kini pa rekrut. Ata jenë bëhë gati. Një ditë kanë më vendosë dikon, vjen ekipa tjetër, me rritë, me dinamikë, zdo 3 mujë, zdo 6 mujë, pa ishen me ato që i kanë personale njëherë, e pastaj me ato që ka e të njëshive. Por, më shumë mërzit për këta, e kuptoj që i plot ka që po kujtojnë që nuk është ashtu, po ushtria është në dinamikë e në vetë, në sferat që këtu me shkonë më shpejtë. Po shkojmë, në pytin e radhës, një ja radinaj, shumë kopi nuk ka bëzhojla. Afshimi, FSK-ja është e gatshme sot me shërbyja zhvenit, ju siguroj. Sot është e gatshme me shërbyja zhvenit në disa temat që këtu. Pytje shkurt, për emergjensat. Falemdje që i ngritët, do të amarë shumë për si për mu interesu për këto diga e për emergjensat. Ne kemi tash aktualisht, këtë mekanizma, të rendelisht dhe emergjens, kemi kryu edhe, fali të quja ashtu, po mekanizma operativ të ndërlidhjes, të komunikimit, nuk ka pas në kalumën, kur çdo mekanizm, a janë dejtoria e emergjensave, a është një mekanizm tjetër, e inteligjensës, a është një tjetër, një tjetër, ulen kohë pas kohë një tavolinë, edhe e bisedojnë çdo aspekt që mu e rrezikon sigurinë. A janë këto zjarët, a janë hujrat, a janë vërshimet, a rreziku rusë, a rreziku taliban, a ka në rrezik tjetër, i diskutojnë. Koa, na falni, Ylka Buzhola, urna. Me që u përmend drejtësia, ta lidhim pak drejtësinë edhe me autostradën. A ka me po, zotë Jara Adinaj, autostrada Dugazhinit, fatin e njëjtë me autostradën Prishtinë, Xhelan dhe Ujbar, si që dini, prokurira speciale ka një setimet lidhër me kontratën e autostradës Prishtinë, Xhelan dhe Ujbar. Mos të harrojmë që kjo kontratë është nuk ka qenë planifikuar, do me thonë nuk ka qenë në plan të prokurimit, po ashtu s'ka pas as plan të menajimit, edhe është përcjell totalisht me një proces të mos transparencës dhe llogaridhënjes, duke përfshi edhe procesin e shpërnsimit. Të kthehemi gjithashtu edhe te 53 milion eurot e Bechtelenkës që janë në dëm të bugjetit të shtetit, po ashtu edhe për këtë proces prokuriria speciale ka nisur hetimet. Zoti Aradina i do me thonë tërë këto hetime ndaj Ministrisë e Infrastrukturës e drejtuar nga Zoti Pal Lekaj. A dohet të kenë qytetarët e Kosovës mjaftushëm besim të jo dhe tua besojnë qeverisjen e vendit. Faleminderit, koha urna. Si që shumë konfuzjeni, se herë po thuni është në hetime, kjo e në hetime, ja, a mund të regonë për çka e ki fjallin? Dyja dhjon hetime. Nile, cilat dyja? Dyja dhjon hetime. Cilat? Edhe autostrada e Xhelanit.
Për Gjilan, edhe jo është në hapje të hetimeve autostrada Bestellit. Ishtë një sekund. Prokuria speciale ka njësë hetimet në lidhje me kontratën autostradës Prishtin, Gjilan dhe Ujbardh. Gjithashtu, po nalim qëtu. Po, prej shtatorit ka ardhë informata dhe prej media. E mora e ta. Edhe ju pëthuni që a do të ndodhë njajt me Dugagjin. E, tashni me leje, ma shpari, a pëshën juve, ma shme pas shtet ligjor, ose qeveri kredibila, a i shetu qeveria për punën e vetë, për kontratën në rrasin konkret, për dy autorukë pashka hetime. A ka hetime? A ka? Pa, po shini që na e respektojmë ligjën, e këtu ndohë ligjën, zbatohet ligjën, nëse ka që farë dolëshimi, për kuj do të gjohët, ligjën vepranë. Mirë po, nga frika se do të këtë lëshimin, a nuk mu i munale me prite, mos me ndohë puna, për shambull, vështë të javë një detaj. Une, kom mujt, sot, me elon Kosovën, në shtylla, autorrugën deri në Shkup, në shtylla, ato me ra kaladale, e na me qenë një kontest tjashtë. Vjem një që jo kryqë i ka autorrugë, një sigurojnë ta, menaj që është fitus që këj popull për këta. Nëse për mu kry kjo autorrugë, diku shka vje pare, e nxoth sheri, e nxoth ligji. Për ato tjetër, mikoni, jo veç për të Shkupit, po për Gjilanit, a ku do që ka dalaver, ligji e bën punën e vetë. Organi ligjore bën punën e vetë, hetusia bën punën e vetë, nuk po kuptoj qka problemi. Po jënë procese që marrin kohë dhe... E qka me vënë që marrin kohë? Për që ata... Pishtojmë do gjyqtarë, pishtojmë do personel, pa ataloj mos punojmë heqë. A kemi në nëzirë mësime të mësuar në lidhje me autostradën në Dugagjinit, pra? Nuk, shi që që ti dejnë e autostradën në Dugagjinit, unë e kome shty. Po ju siguraj këta, po... A kemi bu transparente? Transparente? Nëse shumë transparente... A ka me ka nuk ka prokurimi që duhet? Në. Nëse shumë unë transparente, ose qeveria, pra ta e një mediat, pra ta e në gjyqësori, pra ta o prokuria, pra ta o hetësia, pra ta o polici. Unë e për jo foli që ka me shty, pra ka me i jep... Po, veqa, a kemi i jep zëvens ministrave të kontrata të asfalti që shik i dhonë të kaljumën për Gjilan, qëta? Për beton. Unë i këmë jep? Poli ju ka dhonë zëvens ministrave të ndërë për qatë autostrodë. Qështë se kanë, zdo gjo që ka mujtë me qenë, jo ligjore, jo korruptive, unë ju më ka të regoj ato të ajtonë ligje. Po, ndërsa planet, qëllimet e punës, unë i kom për para, vesh kine parashysh një sanë, një kontrate kom në shkrone, është kontrata e kontur globalit, që ta që fola ma ere që ambientalistat fohen është të keqe, po është transparente e legjonë sot kudush në internet. Unë nuk e kom nënshkru kontratën e asë një rrugë. Këto të Gjilanit e ka nënshkru Lutfi Zharku, ato ditën Isa Mustafa ose Lutfi Zharku, sa shimë thaci, nja që e ka nënshkru Ramusha Adina i hynin në internet e gjoni. Fatmir Neziri, pytja radhës. Fatmir Neziri, nga komuniteti Bosnjak, urna Fatmir. Shëndetje, Kryeministra, keme vazhdu monopolin homologim, nëse po pse, edhe nëse jo kur konkretisht doni me ndërprej këto. Falem njerës. Si që njajt është përgjigja, që kërë më përgjigjën për akimi nalë kontratën me Zimobil. Unë nuk e nali, me, më ka di që po flashë. E dinët. Në parlament më kanë vetë edhe insistojshin, përgjigjën akimi e nalë kontratën me Zimobilin. Po të nalë ke qeveria, ose dikush kontratën me Zimobil, ishim palë ma letë e padit shme dikun, me u paditë. Gjdo kontraktus në Kosovë që ka bazë ligjore, me siguri kontratën e vetës bëton. Ku do që ka bazë ligjore, që na mendojmë se po do mëtuhet interesi publik, na duhet me nëru o ligjë, o uzim administrativ, o me ndryshu kontratë. Une jam nanën e poplit, nanën e qëtëtarëve, nuk jam nanën të tërkuj. Do me thonë mi dho ka 125 euro? Ja, nuk do me thonë. Do me thonë me zbatu qka është interesi shtetajt. Dikus me bo një vleshim, ku ka dëmtohet interesi shtetajt, edhe aty me e zbatu interesi shtetajt. Interesi qytetarit është masi s'ka konkurencë, do me thonë na jemi të obligu me shku aty? Vesh një me leje, po, pse është që kjo gjendje, mas pari? Kush e ka vendosë këtë gjendje? O, e ka vendosë dikush tjetër, e keni pas 2 vjetë mësin me... Tashti, në qatë moment që më ri, unë e mu marrë me qëta, unë e marrë për shemë me... Jo, Niko. E ka vazhdu Ministri Infrastrukturës këtë kontratë? Vesh një sekundë. Po, e ka bo dikush tjetër, po ju e keni vazhdu? Nuk e ka vazhdu Ministri. Êshtë në afatët e veta kontratë. E përjetëshme.
e përjetshme. Jo, jo, nuk është e përjetshme. Është në fazat e veta kontrata. Kur vjen mundësia vlerësimit, garant shikar mundësia zëmobil që u shqirtuua dhe që ju e keni trashë, keni bërë një uzim administrativ mëre për këtë Ministri i Infrastrukturës? Nuk ka bërë kjo qeveri, jashtë një uzim administrativ për këta, nuk ka bërë. Sigur të kije. Krypometri ka me pas punë me ty, zëmja Radinaj. Jo, vish një sekund. Edhe ministri, edhe kjo qeveri, ka iniciu procedura, pikërisht për çka po pyet kolega. Po, ato procedura ku javin rezultat, javin. Qeni pytje tjetër e fundi për drejtësi, qeveria juj, ka bo ligjin antimafia, ligjin antimafia, a ka me lecu pasunin prej, a keni me e hetu pasunin prej 99, apo vetëm 10 vitet e fundit? Prej 99 shit, apo veç 10 vitet e fundit? Selima, mos e din për cilit vit është? Për çdo herë, pra, për çdo herë që ka pasunin. Faleminderit, po shkojnë i blok marketingu, po këthemi me shëndetësim. Po vazhdojmë, ta ndigjojmë programin për shëndetësi, cilin mundën i me bua dhe ma shkurt se 5 minuta. Nuk mendoj që shumë herët mundet me një zbatim, por edhe programi shëndetësisë është definimi një marrëdhënie. Pra këtë programi ynë është definimi një marrëdhënie, është parja ose fondi i sigurime shëndetësore, në farë mënyre do të vendosim, është personeli mjekësor ose shërbimi edhe është pacienti. Marrëdhënia mes ty në tri institucioneve duhet më definue e qëfar natyre, e qëfar karakteri, e qëfar obligime do tjetë. Publiku mundet po ashtu me marë pjesë, me investua në fund sigurimeve shëndetësore, e si të mos për kategori që nuk kualifikohen ose nuk janë punësum. Po ne nuk mujmë me vazhdu në pak kufi me i rajtë qytetarë tonë që ju epim shërbim shëndetësor falë, a në fakta i është i kushtuese për ta dhe nuk është i plotë. Pra definimi i kësaj marrëdhënie, dakordimi i formulës, marrëdhënie, më fani që po hëmë të rejeshe, po është kështu, është detyra jonë. Ta muj me realizue gjatë vitit parë qeverisës tash, por me shti në fuqi me buxhetin e vitit dytë. Është e pa muj që me shti në fuqi me buxhetin e vitit parë, për shkak se është një tranzicion i madhë prej mënyrës si investojmë sot direkt një në shërbim shëndetësor, në shpitale, një laqe, në krejt, nga një gjvendosje e caktume që duhet pastaj një pjesë buxhetit tonë me investu direkt në një fond sigurimi shëndetësore. Për ma shumë, për e kalë fjallën Besa Bahtiut. Faleminderit kryeministër për shëndetje, po ashtu si që tha kryeministri, para kusht për fondin për sigurimi shëndetësore është sistemi informativ shëndetësor. Mënyra se si është para pa deri më tani që të funksionojnë sigurime shëndetësore, gjithë fondi për sigurimi shëndetësore, ka bërë që ne të analizojmë gjendjen dhe të dalmi me një propozim tjetër e jo si deri më tani. Sepse prej vitit 2014 kemi ligjin për sigurimi shëndetësor, legji i cili ende nuk ka hy në fuqi. Pra ndaj, ne, koalicioni AK-PSD, do të themeloj shërbimet kombëtare shëndetësore, shërbime të cilat do të jenë në funksion të qytetarëve dhe qytetarët do të marin shërbime kualitative dhe papagesë, sepse mendojmë se shëndetësia publike është përgjegjësi shtetërore. Shërbimet kombëtare shëndetësore, këto përbën për i tri komponenteve. Komponenta e parë është sistemi informativ shëndetësor, që është tepër e nevojshme, edhe për themelimin apo formimin e fondit për sigurime shëndetësore, sepse është bazë mbledhjes e të dhënave, pastaj është sistemi menaxhimit financiar, si dhe shërbimet e ofrura. Në shërbimet e ofrura bëjnë pjesë gjitha shërbimet të cilat qytetarët e Republikës së Kosovës kanë nevojë që të marrin. Duke pas parasysh gjendjen aktuale, duke ditur se qytetarët, gjithsesi pacientët po ballafaqohen me probleme të mëdha, duke filluar prej atyre më bazike deri te trajtimi jashtë vendit, ne mendojmë se shërbimet kombëtare shëndetësore janë nevoj bazike për këta qytetarë. Ne do të investojmë në dhe do të fuqizojmë plotësisht institucionin e mjekut familjar, institucionalizojmë plotësisht kujdesin shëndetësor shtëpiak, do të themelojmë ekipet mobile për shërbimet shtëpiake shëndetësore, specializimet që është shumë e rëndësishme, do të ndahen apo do t'ipen në bazë të nevojave, në bazë të kërkesave të spitaleve, klinikave, si dhe në bazë të kritereve jo deri më tani, ku në disa institucione kemi mbi ngarkesë për të specializve, ndërsa kemi qytete ku nuk ka specialist, si që është për marë shembol, anën prej Kavia në Morava, Kamenica, nuk ka specialist të pediatris, nuk ka dhe ginekologjis, ku ashtu edhe Vitia. Faleminderit. Shumë mirë. Pyetjet shkurta, përgjigje shkurta, urdhno Luzime Mini, mjek.
Sa do të jetë buxheti për investime kapitale dhe pajisje mjekësore në qendrën klinike universitare dhe në spitalet regjionale? Dhe kur do të filloj, dhe kur do të filloj decentralizimi i buxhetit prej Ministrisë Shëndetësisë dhe shërbimi spitalor klinik në përklinika? Faleminderit që ma përkujtut. Pika e fundit e kemi se do të bëjmë në programin qeveresës decentralizimin e spitaleve të përgjithshme në nivel vendi. Kur? Sepse si që dim, që së kjo këja, ta një më duke një projekt të shtuar. Gjatë mandatit, normal ne fillimisht, për mes sistemit informativ shëndetësor, do të marmë informatat, do të analizojmë gjendjen, dhe më pastaj do dalmë me hapa konkret se kur do të bëjmë. E dim se për të bërë decentralizimin, apo mënyrën se ju si e thoni për spitalet e përgjithshme, atër duhet të bëhet ndrimet të ligjit bazik, që është ligji për shëndetësi. Sepse me ligjin bazik për shëndetësi, shërbimi klinik universitar është umbrella e 7 spitaleve të përgjithshme në nivel vendi. Po, ndonë këtë decentralizim, do të ndonë i bugjetit. Ne do të fillojmë punoj me njëherë. Me marjen e qeverisë Aradinaj, ne do të fillojmë të punojmë këtë drejtim, dihet pikëspari, ligjet, ligjit për shëndetësi ka nevoj të plotësohet, të ndryshohet, dhe pika e cila ka të bëj me këtë qështje, unë besoj se nuk do të merë shumë kohë. Sa është bugjeti për... Sa është bugjeti për... Zotni Agolli, fjala është... Ne do të bëjmë një analizë, nuk kam vlerë konkrete se sa do të investojmë, sepse pa e pas analizën, pa e pas dhënat, gjitha shërbimeve, gjitha mjeteve, gjitha instrumenteve, gjitha aparaturave që janë në nivel vendi, atëherë në bazë të këtyre informatave, ne do të fokusohemi se ku ka nevojë. Pyetja arshme, zotë Agolli, urna. Armand Agolli, neurokirurg. Pyetja ime është shkurt. Ju e kishit plan me ndërtu spitalin e Prishtinës, Shumorash. Po. Sot shfrytëzohet vetëm 50% të hapësirave të Kukës. Pse do një ndërtuar një spital tash ekstra? Pyetje e mirë, urna. Shiqoni, ajo pjesha, veç një kujdes të pjesha të pyetja më hershme nëse bën. Nuk mujmë me marë vendime për investimet ma kapitale, pa definim kësaj formule, shifola të mardhanjeve me si do të veprohet ma tuti, sepse ajo ka implikime pastaj. Aktualisht sot ne kundojmë budget, ju dini bjetë jënë centralizume për ilaqe për gjithë Kosovën, e nëse kjo mardhanje pra atër përgjësi do të batën kreqësisht të vetë menagjimi i spitaleve, jo si rasti konkret, tash në menagjon ministria për to, pra do tjetë një mardhani e re e kryume dhe jo ka me impliku këtë një skem të re. E spitali i Prishtinës në vete nuk nënkupton infrastrukturë e re, ose shtes, ose po nënkupton një shërbim, të caktum të definum që mundet si logistik me egzistu edhe në infrastrukturën egzistu se që këu kësh, pra nuk ka një qëndrim absolutisht kategori që dohet. Mirë po, me bartë këtë shërbimet e kërë qytetit në një qendrë klinikë. Koha, zëtë një Aradinaj, koha. Po ashtu së të regu e meshme. Koha, une veç përdu me ju pytë, kemi pytje për mjekve tjera. Ja keni lanë në këtë legjë, ja keni lanë mjekut, rogën 1200 euro, mjekut tërësjar. Anë fakt, prokurori e ka 1800, gjyqtori e ka 1500, deputeti e ka përmi 1600, a mjeku në Amerikë për shemull e ka sa dy herë prezidenti Amerikës. Zotni Aradinaj, ju për rogë jeni mërzit për vetim i arrit, mjeku e ka prapë rogën me cilën nuk janë të knaqën me koeficient që ja keni bo. Pse? Koeficientin matë vogël mjekut. Ne, unë nuk mendoj se qëndron puna ashtu, me qenë se dire kam qenë e kyqën në këtë drejtim. Ka modhejsh komisioni... Po, ka modhejsh komisioni për shëndësi punë dhe mirë qenë sjale, e ka 600 euro ato deshta të ceki dhe roga e mjekut... Tani, mjeku specialisti merë 600 euro, tani merë, e ende nuk ka hi në fuqi ligji pagave, ndërsa me ligji në ri... Mure, pse ka ma pak se prokurori? Pse ka 600 euro ma pak se prokurori? Pse ka 400 euro ma pak se deputeti? Urna. Urna, besnik. Kjo nuk ka të bëj me krasim sa është prokurori. Vështë të spjegoj. Shumë e thjeshtë. Ne kemi ndërtu një sistem të pagave i cili ka një regull hierarkik. Dhe aje regull hierarkik nuk lidhët me krasim sa ka prokurori, sa zjarëfiksi, sa polici. Po sa në bas të koeficientve. Sindikatat e mjekësis kanë qenë plotësisht të knaqura me koeficientin 6, pik. Nuk, mirë,
Më falë, a keni qenë, zëtë një mini, sindikatat, a janë të knaquna? Absolutisht, absolutisht, asë një mjek nuk është i knaqë me këtë pagë, unë e punoj. Jo, unë po flas për sektorin ku unë punoj, a ju po folni zotit Tahiri për sektorin tjetër. Unë për sektorin ku punoj. Do të thotë mjekët, shumica e tyre, mos më thonë asnjë nuk janë të kënaqur me këtë nivel pagave dhe me mënyrën që keni llogaritë ju e keni pa këto edhe në debatet që keni qenë me mjek dhe keni pa sa ka zgjat greve aty ne. Faleminderit me bimë. A më jo me ndihmë diçka. Mendoj që është më rëndësishme që ka informat. Shiçani, në gjyqësori ka më pak personel. Mjekësi ka më shumë personel ju e dini. Ne vetëm po folim kështu në prioritizim, pastaj është dalë që po fillojmë dikon. Pra po fillojmë te gjyqësori. Është me gjithatë në dakordim me sindikatat dy fishimi i pagës mjekëve. Pra ata e kanë dakordu realisht te. Kjo është një për arsyeve që... Faleminderit arsytim i mirë dhe juve, po ata që janë të knoqen. Urdhno pyetja radhës zotin Mujko. Faleminderit për këto 30-40 ditë fushatës, jemi duke dëgjuar, mas pak të kemi postë debate për politika sociale dhe pse skemat e ndryshme sociale shpenzojnë rreth 430 milionë në Kosovë. Unë do të shalidh pak të dhuna në familje. Kemi dikon rreth 1500 raste dhunës familje dhe kemi shumë raste të vrasjes së grave dhe jemi dëshmitarë të gjithë kësaj situate. Në të njëjtën kohë nuk kemi gjyqtar të profilizuar, të cilët merren me dhunën familje, nuk kemi policë të profilizuar të cilët shumë shpesh ndryshojnë, shërbimet sociale janë mbuz kollapset, sepse mungojnë punëtorë social, psikologjë, financa, të gjitha këto. Kemi 7 trajmore në Kosovë, të cilat janë të gjitha këto janë organizata jo qeveritare dhe se kemi asnjë trajmore shtetërore e cila do të kishte ofruar ndihmë. Sot shteti ndon dikon rreth 30 euro për ushtruesin e dhunës, kurse për viktimën ndon 8 deri 10 euro. Kjo është një fatkeqësi. Në jetën ku na jemi dëshmitar që kemi një grua rome e cila dy rra në rrugë dhe sot nuk guxon me dalë me blej bok, apo e kemi fëmijë të cilët u dhunun dhe u vran. Cilat janë planet konkrete të juve në këtë drejtim? Faleminderit. Faleminderit shumë e mirë. Urna. Po mundohem shumë shkurt se ashtu kështu edhe urna. Nuk kemi kohë se po zgjatemi me aftë në detaje që është dashur të diskutojmë. Lidhur me dhunën? Dhuna në familje është një problem të cilin duhet krejt sektorët me organizuar. Dhuna rrjedh mas pari prej pa barazis edhe prej pa punësis që përmendi Brikena. Na për me parandalu dhunën, do të me ndihmu me skema për punësimin e grave, me skema për trajnimin edhe për riaftësimin e tyne, po ajo shkon krahas masave që do të nërmiren për zhvillimin ekonomik, pikrisht me subvencionimin e sektorve që janë para pa, që kanë mundësi me hapë vene të reja pune, për shkakun sektorin e prodhimit, sektorin e manufakturimit, apo të përpunimit të produkteve ushqimore, ku gratë për shkakun kanë ma shumë mundësi me hinë pun. Edhe kjo vetë punësimi e pavarësën edhe fuqizimi ekonomik e parandalon arsyet e mundshme për dhunë. Në rrasë të ndodhë dhuna, duen ligjet që janë në fuqi me uzbatu sa ma tash pra për krysit e dhunës, çështja strehimoreve duhet me u rishiku, sepse strehimoret nëse po i lëm viktimat gjatë aty, ato vetëm konsumojnë buxhet edhe nuk ju ndihmojnë. Duhet deri sa jemi në emision, zonja Luzha, na ka thirë baba i Diana Kastrotit, rastin e dini. E di. Shteti ka pas me kompenzu, në vend se me kompenzu, shteti po bën ankes e nuk po don me kompenzu damin që ju ka bo. A menoni ju... Unë nuk kam qenë qeveri edhe nuk po merim, kjo qeveri e ka planin konkret. Me rishiku politikën e strehimoreve dhe me zavendësu ata me politikën e banimit sociale dhe banimit për ballushëm që ju mundësohet grave. Me pas punë, me pas banim, me kujdes për fëmijët dhe mos me qenë e varur edhe mos me pas as kontakt fizik për shkak me kryesin e dhunës. Ligji, premtim konkret. Kret për sigurimin shëndetësor, nëse ju vinim pushtet, në cilin vetë sigurimin shëndetësor ka me funksionin? Sigurimin shëndetësor foli kryeministri edhe Besa, unë e flasë për fondin për sigurimin shoqëror, të cilin, që shemi dakordu si platformë Kosova që duam e kemi pas me nënshkru peticione edhe me dalë në protesta për me bind qeverin me bo, ne kemi futë në program, me njerën fillim të mandatit, filloj me i bukën. Faleminderit, shkojnë një blok marketingu edhe këthejemi me arsimin. Ta ndigjojmë programin e PSDAK-s në arsim. Urna. Faleminderit. Jeta, besoj që ky program për herë të parë trajton arsimin si pjesë e zhvillimit ekonomik, po edhe në shërbim të dijes së përgjithshme dhe nevojave të shoqërisë. Është një rreth i cili është dëmtuar në të kaluarën dhe cili ka mundësi për të rivitalizuar ose për të kryer funksionet e veta nëse trajtohet në gjitha nivelet e ti dhe asnjëherë
ndryshe në nivellet veçanta. Duke fillu nga sistemi lartë, duhet sigurohemi që prodhojmë ta quaj kështu mësues të cilësor, duke trajtu veçanërisht fakultetin e edukimit, pra me rritjen e pragut të pranimit të studentve në këtë fakultet. Duke ruajtur autonomin e universiteteve, pra duke e caktuar rolin që ka institucioneve për vlerësimin e cilësisë. Do të fillojmë me një veting për profesorët në universitetet publike, ku parashihet hulumtimi për plagjiatur dhe marrja masave atyre ku gjendet në raste të tilla. Arsimi mesëm, mund të them, përveç kësaj, gjithmonë kemi marrë një qëndrim që duhet të jetë falas arsimi lart. Arsimi mesëm trajton pjesën ekonomike, besoj ku kodimi bashkë me arsimin e ultë prej klasës 6 do të jetë pjesë e kurrikulës. Do të rishiqohen tekstet ku ka mundësi tekstet të mira, cilësore, që mund përkthehen, do t'i përkthejmë, nuk ka nevojë të jenë autentike të Kosovës gjithsesi. Më rëndësishmja për sistemin MSM dhe atë fillor për herë të parë do të ketë një transparencë në rekrutim ku në bazë të cilësisë të testeve dhe të përgjigjeve dhe të CV-ve në nivel kombëtar nëpërmjet të një softueri do të ashtu siç po ndodh në Shqipëri, do të pranohen vetëm më të merituarit për punën e tyre. Në arsimin fillor dhe atë parafillor do të sigurojmë kontrole rutinore mjekësore, shujta të shëndetshme për cilat ekziston një udhëzim administrativ dhe gjithashtu do të kujdesemi në parafillorin që në çdo qytet brenda këtij mandati të shtojmë numrin e dy qerdhëve për qytet. E fundit, por më rëndësishmja me keqardhje që nuk ka subjekte të tjera ose më vjen keq që subjekte të tjera nuk e hapin këtë temë, do të shohim çka po ndodh me Kamenicën. Është një nevojë e gjithëmbarshme për të riorganizu shkollat, pra në shërbim të cilësisë së mësimit, në shërbim të shëndetit, të rritjes shëndetshme, emocionale, kognitive të fëmijëve, të riorganizojmë duke krijuar edhe infrastrukturë për ato qerdhe që i planifikojmë të hapim. Faleminderit. Faleminderit. Kaç kemi kohë, po do me fol, ta ndigjojmë, urna? Unë po e marrë. Një minutë. Vetëm një minutë ose 40 sekundë, atu i pa që gjithë kjo rini është këtu dhe na kemi moshën mesatare nër 25 vjeç, na kemi dhonë posaçri programit tonë një fokus të posaçëm në rini sport, por tu e përfshi edhe diasporën. Kryesisht, mundemi me thonë që kemi me përgadit rinin, përgatitja tyne për tregun e punës me sistemin dual. Do më thonë me prodhu kuadro të cilat kanë me naudesht për tregun e punës dhe jo me prodhu kuadro të te për ta. Fokus të posaqëm, për ashtu e se jemi shumë të dëshmumë në sport, e matë mirë po duke që jemi në sport, kemi me vepru shumë edhe me dhonë shumë për ashtu e sune vetë vi prej Federatës Evropiane Atletike në Zvicër, në infrastruktur sportive, të ndërtu stadiume dhe të ju dhonë rinis mundësi në programe zhvillimore të zhvillohen brenda vendit dhe mos të lëshojnë vendin. Dhe më thonë, për mes edhe bizneseve, diasporas, kyqës të tyre, e kemi parkun inovativ të Prizrenit, ku mendojmë, dhe më thonë, edhe sistemin dual të bojmë aty. Falemderit. Falemderit, fjalla përfundimtare. Qare pak për kulturën, gjysë minuti, se jam e fushës kulturës, që 20 vjetë ka fillu tash 20 vjetë, më thënë, ka nëntori, kemi bo Filarmoninë e Kosovës. E kemi themelu, rithemelu prej që shka qenë. 20 vjetë për i bon Filarmoninë e Kosovës, sot e ka pas koncertin që e një sezonën 20 vjetorit, endë s'kemi salë. Me këtë qeverisje, që janë bashku edhe Shpendi, dhe Ramushi edhe unë, kur? Sala koncertale njësë me njerë në mandatin tonë. E kur kryot? Kur kryot? Brenda mandatit. Edukimi artistik shkon për puthje me direktive në Komisionit Evropian që ka qenë STM, do më thonë Science, Technology, Environment. A e një marrë vesh për logacion, mo? Edhe matematik, na e ashtojmë edhe artin. Ato e alojmë institucioneve. Ok. Zëtë një Aradina, e fjolla përfundimtare juj, një minutë. Nëse më fali 10 minuti, profesor Sali Saliu është ekspert i bujqësisë, nështë të spjavim fjallën, vetëm... Për Saliu në dhe gjysë minuti. Po, atëre, Antoni e bënë politike në jashme, shqyria në një mënë dhe arësime ekonomi, po atër, sot përjavim Saliu për... Prioritet bujqësia, falimderit, urna. Në base gati 1.2 miliard konsum vjetor ka Kosova dhe këto janë kryesisht produkte bujqësore, është dyqysh e parësishme rënë anash si komponente rënësishme ekonomike.
ne bujqësisë i kushtojmë shumë prioritet dhe kryesisht do të mundohemi që farmerin e Kosovës ta ngritemi në pozitë barabartë me farmerin e regionit për mjë bon bol, domthonën produkteve që konkurojnë në tregun ton. Sot farmerët e Kosovës domthonë nuk janë të konkurrush me produktet e tyre për shkak se të gjitha inputet bujqësore janë me çmim shumë të lartë janë të importueshëm dhe kështu kosto e prodhimit të produkteve bujqësore është shumë në Kosovë. Do të arrisni prodhimin vendor përmes ngritjes sistemeve të UIT-s, do të ndërtohen 5 akumulime dhe do të ndërtohet gjitha infrastrukturat dhe sektorit bujqësisë do t'ja shtojmë kryesisht sektorin e përpunimit të produkteve bujqësore në mënyrë që të kenë farmerët prodhimin e freskët ku me qu. Përpunimi i produkteve bujqësore nënkupton shtimin e afatit të qëndrueshmërisë dhe thjesht shtimin e vlerës së mallit në mënyrë që i shitet në kohën kur e ka një çmim më të favorshëm. Pra janë shumë masat parapara, po që koha është shumë e shkurtër. Faleminderit zoti Saliu. Si dënim e ki gjysmë minutë zot Njara Dinaj. Ka me gjys se edhe Antoni ta guxoj me fjalën. Edhe shoqërisë. Tjetër herë kemi debate për politikën e jashtme në të ardhshme. Vetëm duhet të them kështu është, Kosova mundet me u fokusu në ato që fola, që është rritja ekonomike dhe në forcimin atyre mardhanjeve, si bëhet bugjeti, si investohet, në anën logistike, po se pa, edhe në mardhanjet, pra mu hek birokracia. Kosova mundet pra me fitu besimin e partnerve investivit jashtëm, po dhe politikë dhe të siguris dhe në antarësim në këbës, a e shëllimi yn, një qeveri e re, pra një qeveri Radina e re, kishë pas më fokusu në të objektiva. Faleminderit, ishte ky Ramush Haradinaj me ekipin e vetë paranesh në këtë format të ri, ku po e shohim, kemi lutë kandidatin për kryeministër me orë me gjithë kabinetin, nesër e kemi Bjoza Osmani me kabinetin e saj, apo ekipin e saj, deri nesër në 8:30, në TV24, edhe në kallëzo.com, natën e mirë.